është një ndërtesë e vjetër porta e së cilës nuk të grish. Kështu mund ta përshkruajmë impaktin e parë të drejtorit të ri të bibliotekës kombëtare për këtë institucion. I lejoj për atë fundit vetes të flas nga jashtë. Është një institucion të cilët i shërën në qafë. Mjafton të jysh këtu, vyrja është depresive. Që është një biblioteka kombëtare e vogël, si për është historik të rajtë kulturës, 10 termi e madh, i dukshëm, natën vetë ma i ka drita këtu sësh, është një arsirë, akoma është dera prej dura lumini kësë komunizmit, asë institucionin në Shqipëri si kam betur, dhe është një nga gjërat që ndoshta të gjëndet një rrugë dhe para se të bëjt bibliotekare që të ndryshoj. Sfidat për të nisin që nga hyrja, por nuk është kjo sfida kryesore. Një sfidë për mua intelektualisht është plotësimi i koleksionit. Kjo bibliotekë, e cila u krijuar nga Mitat Frashëri, me idenë që çdo gjë lidhur me Shqipërinë duhet jetë këtu, asnjë justifikim para brezave të ardhshëm që të mungojnë librat kryesorë. Tanë janë botuar shumë dhe këtu nuk vin dot, nuk kanë ardhur dot të plotësohen. Në ditën e parë të punës, Misha shoqëruar në zyrën e tij nga Ministre e Kulturës Elva Margariti dhe para ardhse e tij Persida Aslani, e cila e la detyrën për t'u rikthyer jetës akademike. Përveç faktit që unë dija që kush është Piro Misha, një intelektual tashmë me emër në jetën e librit, në jetën e kulturës vendit dhe mbi gjitha një njëri që e do librin dhe përkujdeset për të, si përkujdeset për një fëmijë, që e bën vërtet njeriu në duhur, në momentin e duhur, në institucionin e duhur. Ministra Margariti theksoi që në takimin e parë se është biseduar për gjendjen aktuale të ndërtesës, ndaj edhe po punohet me emergjencë për nisjen e ndërtimit të një biblioteke të re. Do investim për te i faktit të mirëmbajtjes dhe nevojave emergjente që mund të ketë godina, ti bashkohet vizionit të funksionit të mëtejshëm që do ketë më shpërnguljen e bibliotekës në bibliotekën e re. Përsa na përket ne si ministri, kemi ndërmarë të gjitha apat me ekspertizën teknike profesionale për t'i dhënë arkitektëve çdo parametër të nevojshëm për se si se çfarë kushtesh duhet të plotësoj biblioteka arshme. E me gjithatë nuk dihet ende se ku do të jetë biblioteka re dhe as se kur do të nisë puna për të.